Transportuesit shqiptar kanë kërkuar që të gjendet një zgjidhje në lidhje me taksën që ata janë të detyruar të paguajnë në Itali për peshën e mallit dhe që varion nga 500 deri në 600 euro për kamion, gjatë dorëzimit të certifikatave të menaxherëve të transportit, të cilat tashmë do të njihen ndërkombëtarisht. Kreu i shoqatës së transporteve i bëri apel ministrit që të gjendet një zgjidhje sa më shpejt. Vet kreu i transporteve premtoi angazhim të palës shqiptare për të zgjidhur këtë problem. Nga kjo shoqatë tjetër drejton këtu. 30% e popullit në Shqipëri a buk me ne. Ne kërkojmë një ndihmë nga ana juaj. Na ndihmo taksën e peshës së vdiqem. Taksa është futur për tu hequr sepse duhet veprojë Italia, jo Shqipëria për këtë. Ne nuk kërkojmë të marrë ndonjë veprim të caktuar dhe shpresojmë që tashmë do të kalojë procesi ligjor dhe kjo taksë do hiqet. Ministri i Transporteve dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto i është përgjigjur edhe interesit në lidhje me tenderin për rrugën e kombit, për të cilën u tregua më optimist. Urojmë që kompanitë ndërkombëtare që do të vinë, do të angazhohen në këtë tender, të japin oferta të cilat ne të gjykojmë si me interes publik.